King of Clubs, jufton të festoni natën e ndërimit të viteve, 31 vjetorin, me një atmosferë argëtuese nga dy humoristët e këndshëm. Mr. X me Changën. Jo vetëm kaq, por në datë 1 janar, dy humoristëve do bashkangjitet me ritme orientale, folk dhe Shqip Live, këngëtari me zëtë mrekullueshëm Kelly. E janë të kaloni momente magjike për festat e vitit të ri në King of Clubs. Nxitoni për të rezervuar. Gëzuar festat në King of Clubs.